Tani në qofë se këta dy trajnerë, si Mireli, ashtu dhe Kolera, nuk arrinë që këtyre grupit lojtarëve të marrësh më të mirën, ose ashtu si Mireli që unë kam pasur një pjesë mirë trajnerë, pa dashur Kolela e ka marrë rrugën, nuk është. Këta duhet. Nuk kuptova, çfarë kishte me Kolelën tani se. E ka marrë rrugën. Çfarë rrugë ka marrë? E ka marrë rrugën për me ikë vet Sulçe. Po zotëresh, këto trajnerë partizanit nga xhore këtë të kaj. Sulçe, di si janë këto trajnerët e huaj kur vin? Si janë? Janë vetëm me letra Sulçe. Kur mbarojnë hallat e të firmosmes, pastaj Sulçe këta bëjnë çfarë duan vet, thon çfarë duan vet.